Në Kosovë, futbolli pa tjetër që ka marrë një zhvillim kohët e fundit. Për këtë gjë, federata ka në plan një projekt për ndërtimin e një stadiumi kombëtar. Është premtuar që brenda pak kohësh, në një kohë të shkurtër, Kosova do ta ketë gati stadiumin e ri. Stadiumi mund të nisë ndërtimin që në tetorin e këtij viti. Ky stadium do të jetë patjetër unik dhe do të ndërtohet në Drenos. Kapaciteti i tij pritet të jetë rreth 30.000 ulse. Dhe shifra për ndërtimin do të shkojë diku tek 50 apo 60 milion euro. Punimet mund të kryen me një afat prej 2 vitesh nga data në cilën do fillojnë. Futbolli në Kosovë patjetër që e meriton një projekt të tillë gjigant. Dhe duket se po hidhen hapa konkret për ta patur këtë në realitet. Kjo gjë do të plotësonte edhe kërkesat e larta për bileta nga tifozëria kosovare, të cilët kanë kërkuar edhe deri në 100.000 bileta për të ndjekur kombëtare në stadium.